Rruga pranë varrezave të qytetit të Shkodrës ndodhet në një gjendje të amortizuar, edhe pse rreshjet e shiut nuk kanë rënë prej disa ditësh. Kjo rrugë vjonte i të mbushur me ujë për shkak edhe të gropave të krijuara në këtë rrugë. Banorët që jetojnë në këtë zonë shprehen për televizionin Rozafa se rruga është e pakalueshme dhe situata rëndohet më tepër kur ka rreshje shiu. Vetë banorët detyrohen të lëvizin përmes varrezave për shkak të rrugës së prishur. Nuk ka lutë, është i një zinjës. Njëtis varrezave, njëtis asojët, qyre sa është aty me asfalt. Në qovë se ka mundësi, i bojmë thirje bashkis, bundon në këtë rrugë. Ma përfaqë që zë s'ka ka shkon. A mërë, kur t'i dojnë shkjet, unë nuk ka një mujë si ka mërë mërë gjipi që kretë të tonë në grupë. Midi grupës. Për ne unë kam shpinë jetu, më zë ma kështë i kaloj me biciklet. Aqë ma kështë ashtë me disë vërezave e i të kanë me kënë në rrugë, me kalu e kam sort, ditë për ditë, me folë drejten kjo s'ka si me kënë ma për tërpë. A për zgjallët e për dihnit, me folë vërtetën. Për anë në qohë se mundet bashkia, si thonë një fjallës, bilet pak të në kjo është në zemrë qytetit, është gjenohi i zotin menon, me kënë preferi i hajlete, po kjo është në zemrë qytetit, këtu frekontohet për ditë prej banorve, kush vinë me patë të deknit, kush kalon gjallët me punët e tëne, me është problem me folë drejten. Ka metë për 100 metrë asfalt e kalon për ditë, cëmija kalojnë me ikë në shkollë, s'kanë ku kalojnë, për mëtën vorezat, njëzit vinë nga qyteti me po deknit këtu, s'kanë ka kalojnë. Në fakt, kjo rrugë ka një gjatësi të vogël, prandaj edhe banorët kërkojnë ndërhyrjen e bashkisë Shkodër për asfaltimin e saj, pasi edhe shumë fëmijë kalojnë në këtë rrugë për të shkuar në shkollë dhe detyrohen të kalojnë përmes varrezave ose mes gropave me ujë.